Shikoj, nderuar, në këtë hapësirë interviste do të zhvillojmë fakte një bisedë me kolegun Robert Goro nga Athina për zhvillimet më të fundit në raport me një marrëveshje të mundshme që mund të arrijë Shqipëria dhe Greqia. Robert, mirëmbrëma, është përfolur shumë për një marrëveshje, kryeministri Tsipras u shpreh se është afër finalizimit, gjithashtu një retorikë të ngjashme e kemi parë edhe në mediat greke. Çfarë po ndodh aktualisht? Në fakt, duket se deklaratat e fundit që ka bërë kryeministri grek Aleksis Tsipras në një farë mënyre e shtyn pak finalizimin e marrëveshjes dhe zhvleftësojnë deklaratat që kishte bërë pak ditë më parë ministri i jashtëm grek Nikos Koxhas, sipas të cilit marrëveshja ishte çështje ditësh, madje ai kishte thënë që nuk do shkojë as me pushime në rast se nuk përmbyllet marrëveshja me Shqipërinë. Kryeministri Tsipras në konferencën për shtyp që dha pas përfundimit të samitit të NATO-s ka dhënë disa detaje mendoj interesante lidhur me grafikun kohor, le ta quaj kështu, të përmbylljes së kësaj marrëveshjeje. Tsipras ka thënë se vërtet ndodhen shumë afër të dy palët për finalizimin e marrëveshjes për zonat ekskluzive ekonomike, ndërkaq ka lënë kuptohet se ka vështirësi sa i përket ligjit të luftës dhe një marrëveshje për kufirin, siç tha, të cilat sipas tij kanë bërë një farë progresi, por jo kaq sa thuhet që do të finalizohen së shpejti. Gjithsesi Tsipras ka bërë të ditur se në takimin që pati me homologun e tij shqiptar Edi Rama, kanë rënë dakord që dy që të nxisin ministrat e jashtëm të intensifikojnë përpjekjet e tyre me qëllim që të arrihet marrëveshja, të konkludohet marrëveshja pra sa më shpejt që të jetë mundur, ka thënë kryeministri grek. Në fakt po të kemi parasysh dëmsinë e takimeve midis ministrit të jashtëm grek Koxhias dhe homologut të tij shqiptar Bushati gjatë këtyre muajve të fundit, vetë ti u lin pyetja se çfarë mund të intensifikojnë më tepër. Të dy ata janë takuar jashtëzakonisht shumë herë, kanë bërë edhe dy ture negociatash, një në Kret në nëntor të vitit kaluar dhe një në Korçë në janar të këtij viti, madje thënë që në prill marrëveshja do të siglohet nga dy kryeministrat. Kjo duket është e qartë që ende nuk ka ndodhur dhe nuk dihet edhe se kur do ndodhi. Megjithatë, nga deklaratat e kryeministrit grek, unë preferoja të ndalesha tek ai momenti që Tsipras ka thënë që po negociohet edhe një marrëveshje për kufirin, pak më vonë duke parë dhe reagimet e medias greke, zyra shtypit e kryeministrit kanë nxjerrë një sqarim duke thënë që zoti Tsipras kishte parasysh një marrëveshje për mirëmbajtjen e piramidave kufitare, megjithatë kam përshtypjen se përmendja kaq shpesh e fjalës kufi në negociatat Shqipëri-Greqi gjatë këtyre 2-3 ditëve të fundit ndoshta përmban diçka më interesante. E qartë, Robert, në kaq si është atmosfera në radhët e opozitës. Kryeministri Edi Rama, por dhe Tsipras kanë folur për pengesa në arritjen e kësaj marrëveshje. Çfarë po ndodh në Athinë? Në fakt edhe vetë ministri i jashtëm grek para disa ditësh kishte thënë që ai është optimist për arritjen e marrëveshjes, por me kusht, siç kishte theksuar, që të mos ketë reagime ekstreme nga ana e opozitës si në Greqi, si edhe në Shqipëri. Pas përmbylljes së marrëveshjes Athinë-Shkup dhe pas plotësimit të planit të shpëtimit Greqisë, duket se opozita greke tashmë nuk ka më armë në thonjza për të zhvilluar luftën e vet opozitare kundër qeverisë, dhe prandaj ngjan se ka gjetur tashmë çështjen e negociatave që po zhvillon Athina me Tiranën dhe nuk lë rast pas sulmuar qeverinë, të cilën kryesisht e akuzon se po zhvillon negociata sekrete me Tiranën. Pikërisht këtu është bazuar dhe reagimi i sotëm i demokracisë së re ndaj deklaratave që bëri kryeministri Tsipras mbas samitit të NATO-s, duke marrë shkas nga përmendja e fjalës kufi. Edhe demokracia e re ka akuzuar sërish kryeministrin se po zhvillon negociata sekrete me Shqipërinë dhe që ashtu si në rastin me Shkupin, si thot demokracia e re, paralajmërohet një marrëveshje e dëmshme për interesat kombëtare të Greqisë, dhe prandaj partia më e madhe opozitare i ka bërë thirrje
kryeministrit që të sjellë sa më shpejt në parlament dhe të informoj urgjentisht parlamentin për gjithçka që po diskutohet me palën shqiptare, qoftë në mënyrë të fshehtë, qoftë në mënyrë të hapur, siç thotë demokracia e re. Ajo që po përshtyp lexoj është se deklarata e demokracisë së re ka dalë para rreth 2 orësh, 2-3 orë, dhe doli pasi zyra e shtypit e kryeministrit në vazhdon e përballur me reagimet e medias greke, me reagimet agresive që pati media greke gjatë ditës së sotme për çështjen e kufive, nxori një sqarim, si thash, zyra e shtypit që thoshte që kryeministri kishte parasysh çështjen e piramidave, por demokracia e re duket se nuk është bindur nga kjo përgjigje dhe ka dhënë alarmin se diçka po përgatitet për kufit e Greqisë. Ka një lloj hilariteti në fakt, nëse duhet komentonim sepse pa e ditur se për çfarë po negociohet, një pjesë e mirë e opinionit mediatik grek, por edhe vetë demokracia e re paragjykojnë se një marrëveshje për kufit do të jetë në dëm të Greqisë. E qartë. Ndërkaq që Nikos Kocias ka bërë pak a shumë të qartë se Greqia do të avancojë në 12 milje detar, referuar marrëveshjes së detit, një drejt që njihet në fakt nga konventa e detit e Montego Bayt. Megjithatë, ka patur kundërshtime nga Italia ose Turqia, për shembull, duke qenë se janë dy vende që kanë lejuar deri në 6 milje të avancojë. Në fakt, për Turqinë që bëhet fjalë, sepse ka një vendim të parlamentit të turk që në vitin 1995, që thotë që në rast se Greqia e çon detin territorial në 8 milje, kjo do të jetë një casus belli, pra do të jetë një arsye për luftë midis Turqisë dhe Greqisë. Është një vendim i parlamentit turk i cili vazhdon të mbetet në fuqi dhe aq më tepër në kushtet që marrëdhëniet greko-turke janë acaruar jashtëzakonisht pas çështjes së statusit që erdhën në Greqi pas tentativës për grua shtetit, por edhe arrestimit të 2 ushtarakëve grek që po mbahen prej 3 muajsh në Turqi, në mes gjithë kësaj klime të acaruar, pra as që bëhet fjalë që Greqia të zgjerojë kufit e veta ndaj kufit e veta detar ndaj Turqisë. Gjithsesi edhe me Italinë po bëhen bisedime të cilat deri tani nuk kanë dhënë fryte, por nuk mendohet se është çështje më lehtësisht e ka përzyeshme me Italinë, pavarësisht se ka interesa ekonomike në mes të çështjes zonave të peshkimit. Gjithsesi, ministri i jashtëm grek, edhe pse ka thënë që është drejt e Greqisë që të shtrihë ujëra territoriale deri në 12 milje, ka thënë që kjo gjë do të bëhet gradualisht dhe atëherë kur t'i vi koha. Megjithatë nuk besoj se kjo çështja 12 milje pra përbën një gjem, le ta them kështu, në negociatat Shqipëri-Greqi, sepse vetë Shqipëria, paktën siç kanë thënë në mënyrë kompetente diplomatë shqiptar, e ka ushtruar këtë të drejtë shumë vite më përpara në detin e vetë territorial. Gjithsesi, me që po flasim për reagimet e ministrit të jashtëm grek, dua të them që më ka bërë përshtypje edhe i deklaratë e tij disa të parë që në fakt personalisht tani po ja kuptoj rëndësinë lidhet me çështjen e kufive. Deklarata e ministrit të jashtëm grek ka thënë që ka lënë kuptohet pra që qeveria e tij e njeh marrëveshjen e Parisit të vitit 1926 që përcaktonte kufit mes Shqipërisë dhe Greqisë. Për analistët e vëmendshëm, është hera e parë që zyrtarisht një qeveritar grek gjatë gjithë historisë e pranon marrëveshjen e Parisit, në kohën që gjithmonë kur diskutohet çështja e kufish midis Shqipërisë dhe Greqisë bëhet ajo deklarata stereotipe që të dy vendet kanë firmuar aktin final të Helsinkit, i cili konfirmon kufit ekzistues, një akt final i cili është nënshkruar, është hartuar në 1975, ndërkohë që historia na thot dhe diplomacia që kufitet midis Greqisë dhe Shqipërisë janë zërtuar në vitin 1926. E bëj këtë lidhje ndërmjet deklaratës së ministrit të jashtëm grek dhe e ndërlidh me atë që Tsipras tha mbrëm, dhe ndoshta fakti që nuk ka një marrëveshje zyrtare ndërmjet dy vendeve për çështjen e kufive, ndoshta don të thotë se në mënyrë diskrete të dy palët po negociojnë edhe për arritjen e marrëveshjes të tillë, por kjo është vetëm një hamendje gazetareske dhe pa pas asnjë lloj konfirmimi që nga njëra palë
qoftë nga pala tjetër. E qartë, Robert, në kaq ka shumë debate për çështjen çame, nëse është diskutuar ose jo dhe nëse është shtruar në tryezë, mënyra si është shtruar në tryezë nga pala shqiptare. Nga informacionet deri tanishme, çfarë është bërë e ditur? Në fakt, siç e kemi thënë edhe herë tjera kur referohemi negociatave aktuale ndërmjet Shqipërisë dhe Greqisë, informacioni ka qenë gjithmonë me pikatore dhe duam apo s'duam do të referohemi vetëm ose përgjithsisht do të referohemi deklaratave zyrtare që kanë bërë të dy palët, pala greke zyrtarisht, ministri i jashtëm grek vazhdimisht ka thënë që nuk ka pranuar dhe s'ka për pranuar që të diskutohet çështja çame dhe të vendoset në tavolinën e negociatave. Opozita nga ana e vet vazhdimisht e ka akuzuar se ka diskutuar dhe për këtë çështje, madje disa deputetë të veçuar të opozitës ka arritur deri aty sa thonë që për marrëveshjen e detit Greqia do t'i fali çamrin Shqipërisë. E vërteta ndoshta ndodhet diku në mes, por mendoj që duhet bërë edhe pak durim të presim konkludimin e marrëveshjes, edhe aty gjërat do të duken më qartë dhe më pas besoj që do të ketë në momentin që kjo marrëveshje do të finalizohet, besoj që do të ketë edhe sqarime të mëtejshme, jo vetëm nga titullarët, por edhe nga ekspertë, qoftë ekspertë grek, të cilët do të hedhin më shumë dritë mbi detajet dhe modalitetet e kësaj marrëveshje që tashmë kur të arrihet do quhet marrëveshja e pasme paketë. Robert, Eurokomisioner Johannes Hahn vazhdon të përsërisë se BE-ja nuk do të pranojë anëtar të rinj që kanë probleme bilaterale. A mund na favorizojë një marrëveshje e mundshme me Greqinë? Po, sigurisht edhe unë besoj që duat besoj më saktë që negociatat po zhvillohen me Greqinë për të zgjidhur sidomos problemet e trashëguara nga historia për cilat nuk është përgjegjëse as qeveria Tsipras, as qeveria Rama, apo as qeveria Karamanlis, as qeveria Berisha që kanë qenë më përpara. Kjo përpjekje besoj se radhë parë bëhet që të arrijë një stat sa më normal dhe sa më të mirë, marrëdhënie ndërmjet dy shteteve dhe sigurisht edhe në shërbim të aspiratës europiane të shtetit shqiptar. Nuk është puna se këtë e ka thënë në mënyrë përsëritur Johannes Hahn, po është një qendrim zyrtar i Brukselit. Mendoj që më shumë se sa Shqipërisë dhe Greqisë kjo vlen për Kosovën, për Serbinë dhe Kosovën, por tashmë që Bashkimi Evropian ka një precedent, siç është marrëveshja e arritur për çështjen e emrit të Maqedonisë dhe është ndjenjë të problemeve që kanë midis Shqipërisë dhe Greqisë, sigurisht që e mirëpret çdo hap pozitiv që këto dy vende do të bëjnë në drejtim të zgjidhjes, por komisioneri Hahn tha dhe diçka tjetër që nuk do të ketë asnjë ndërhyrje ndaj dy palëve nga ana e Brukselit për këtë çështje. Gjithsesi, fakti që vendoset sikush nga ana e Brukselit, nga njëra anë besoj se mendoj se thekson pikërisht nevojën që të mos ekzistojnë probleme të tilla ndërmjet vendeve fqinje, por nga ana tjetër tregon edhe predispozicionin e vetë qeverive, qoftë qeverisë Tiranës, qoftë qeverisë së Greqisë, për të zgjidhur këto probleme, sepse në dukje nuk janë probleme jashtëzakonisht të rëndësishme, por në fakt, në praktik, kanë shkaktuar vështirësi nga më të ndryshme dhe këtë më mirë se kushdo e kanë provuar qytetarët shqiptarë që jetojnë në Greqi dhe ende po vazhdojnë të vuajnë edhe tani që ka pas disa hapa pozitive, por marrëveshja nuk është implementuar dhe kështu ende po vonojnë edhe qytetarët shqiptarë në Greqi të shohin frytet e gjithë këtyre negociatave. Është të mirë të Shqipërisë, se të themë diçka tjetër, që nëse Shqipëria arrin që të rrezikojë futjen në Bashkimin Evropian, se nuk zgjidhi problemet me Greqinë, më mirë mos zgjidhi problemet me Greqinë dhe të përmbushi gjithë ato kriteret e tjera, po të përmbushi tamam të bëhet Shqipëria një vend ku politika funksionon ashtu siç ka hije një demokraci të vërtet evropiane dhe le të liejmë për më vonë problemet me Greqinë. Robert, të falenderoj për këtë lidhje direkte dhe për analizën e zhvillimeve më të fundit në negociatat mes dy vendeve.